Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti konfirmon se me Serbinë nuk do të ketë dialog teknik. Ai njoftoi se në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve, qeveria e Prishtinës i ka synimet e qarta dhe do të kërkojë vetëm njohje reciproke. Gjithashtu nënvizon se do të mbështesë me forcë platformën për marrëveshjen finale e Kosovë-Serbi të prezantuar në samitin e Parisit. Ne hymë në këtë proces për me objektiva të qarta për të përmbyllur këtë proces e jo për dialog teknik. Të gjithë liderët politik në Kosovë kanë dalë kundër ides për dialog teknik, duke filluar nga presidenti i vendit Hashim Thaçi. Hoti komentoi edhe kompetencat e koordinatorit shtetëror për bisedimet me Beogradin, Skënder Hyseni, i cili do të marrë pjesë të njëjtën në një takim në Bruksel. Ai flet në emër timin në tavolinën e dialogut. Ai ka këtë kompetencë të më përfaqësojë mua si kryeminist në procesin e dialogut. Nesër ai është në Bruksel bashkë me zotin Makolli, që merret me çështjen e të paqeturve për të draftuar marrëveshjen finale për çështjen e paqeturve. Hoti nuk i kurseu dhe deklaratat e ashpra ndaj kryetares së kuvendit Vjosa Osmani, e cila e kritikoi duke thënë se kryeministri nuk ka eksperiencë në udhëheqjen e vendit në dialogun me Serbinë. Kryetaria e kuvendit nuk ka përvojë në udhëheqjen e kuvendit. Ndërkohë gjatë të premtes, Hoti do të informojë kuvendin lidhur me bisedimet e fundit në Bruksel.